Presidenti Serb Aleksandar Vučić ka hedhur dyshime mbi të ardhmen e vendit të tij në Bashkimin Evropian, duke lënë të kuptohet se në vend të kësaj mund të bashkohet brits bllokut ekonomik global të mbledhur nga Vladimir Putin në Rusi këtë javë. Britanikja The Times shkruan se Beogradi ka balancuar mes lindjes dhe perëndimit për një kohë të gjatë, por se me luftën në Ukrainë, e cila e detyroi botën të mbajë anë, peshorja në Serbi po anon gjithnjë dhe më shumë drejt Kremlinit. Aleksandar Vulin, zëvendës kryeministri non grata, udhëtoi në samitin e BRICS në Kazan me ministra serb të mbrojtjes dhe ekonomisë. Gjatë samitit ai u takua me krerët e Kinës, Bielorusisë, Venezuelës dhe Egjiptit, dhe u tha medjave ruse se shpresonte që Beogradi të bashkoj me blokun, ndërkohë Miloš Vučević, kryeministri serb simpatik dhe me syze, është dërguar në kryeqytetet europiane për të diskutuar antarësimin në Bashkimin Evropian. Javën e kaluar, Olaf Scholz, kancelari gjerman, hapi tapetin e kuq për Vučević, i cili këmbguli që Beogradi mbetet i përkushtuar ndaj Bruxelit. Rezervat e litiumit në Serbi, të nevojshme për prodhimin e baterive elektrike, janë në qendër të planeve të Bashkimit Evropian për kalimin e energjisë e gjelbër, ka përmbledhur Times ngjarjet e javës kaluar. Sipas prestigjioses britanike, dy politikanët serb Vulin dhe Vučević janë asistent besnik të presidentit të tyre gjithnjë më autoritar Aleksandar Vučić, i cili nuk mori pjesë në samitin e BRICS për shkak të vizitës së kryeministrit polak Donald Tusk dhe Ursula von der Leyen. Gazeta britanike shkruan se Rusia dhe Serbia kanë patur prej kohësh një marrëdhënie të ngushtë për shkak të origjinës së tyre të përbashkët slave dhe se Putin ka përdorur furnizime të lira me gaz për të konsoliduar ndikimin e tij mbi kombin ballkanik, i cili ndodhet strategjikisht në mes të aleatëve të BE-s dhe NATO-s. Ne më gjithashtu mbyllim të nderuar teleshikues, bashkë jemi sërish të anën.